normal, gëzem, i mal, se kemi prit me shumë vite, jemi dolle kemi festu, e le di si ka qenë te për ftaft. Ja uroj gjithë populli shqiptar ditën e pavarësis, mesazhe, me punu të gjithë për Kosovën edhe me dash venin e vetë. Edhe për asë një kush më s'me lëshu Kosovën. Po mirë, në atë kohë ka qenë me të vërtet një kujtimi veçantë, për ndryshe në atë kohë ishëm prej Slovenijës, e marë me festu këto, se kemë punu një kohë gjatë Sloveni, edhe e marë kemë festu, e me të vërtet ka qenë një gëzimi veçantë, koha ka qenë shumë eftoftë, për kundërazi kohës, gjithë populli ka qenë një atmosferë shumë e mirë. Jëm kanë të e pritë këto me shpalë pavarësinë, tërkohen këna qëndru në ftoftë, pasa ne kërë i këna ndëgju e mikrofona që u shpalë pavarësia, krejtë këmë posë emocionit të mdoja, po atë që këzume që jëmë kanë, krejtë trupi më të kardritë, po jënë atë një mirë. Më përgjësi i në knaqë, ftoft të komë, për se këna një ftoftin për i gëzimit. Jo vetim për mu, për mbarë popër në Shqiptarë, ka qenë një ditë e veçantë dhe historike për popër në Shqiptarë. Me që me shekujt e tërë, kemi anruë një ditë e tilë. Pandej, sot do shkritë në djetori i pavarësisë të Kosovës, dhe sot në ditë e njetin nga zlim, dhe uroj që Kosova dhe shteti Kosova të përparoj dhe të eci mbarë si pas dëshirëve që një atë shumica i duham. Unë ve nga Republika e Shqipërisë në Republikën e Kosovës, dhe më thonë ve nga Lezhë, vinë Prishtinë. Nuk është hera parë, po është hera 13 që ve. Dhe është tretë e vërtet, jo për me thonë fjallin si fjallë, po gjdo herë që ve, rritë emocioni ma shumë. Pse? Se shtot që ka një vit rritet liria, para 13 vjetë që kishim vitin e parë, sot kena vitin e 13 të liris, por me nime në Zotit në qilë, dhe Amerikës në tokë, dhe ushtërisë qëllimtare të Kosovës, dhe të gjithë popit Kosovës, në sot jena kresisht gëzumë për çka kena rritë. Unë e mbaj men shumë mirë, u ka atmosferë shumë e mirë, si kështu qka është me muzika. Kam qenë Prizren, po më mëram je këmonë Prishtinë. Dhe të shumë mirë. Knatësi e madhe për Kosovën, normal. Urime dhe juve ju shprej krejt dhe urime, pa marësia të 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 asoj që është prit, për shkakt asoj që dikush ka punu, për atë shumë, për shkakt asoj që dikush ka bo, atë shumë edhe ka dhonë atë shumë. Emocione të papërshkrushme, gëzim, hare, edhe pse për kunder temperaturave që kanë qenë. 17 shkurt 2008, ka qenë diçka e pritshme për ne, pas asoj, pas luftës në 99, mirë po them prapështu. Prej atëherë, dheri sëtë, unë kësha thonë qka, se ajo ka qenë ajo që kemi prit gjithë, po pas asoj se kemi prit këto dheri sëtë që ka ndodhë. Kemi prit për ma mirë, po s'ka dole ashtu që s'ka dole. Shpresojmë tash për ma mirë. Mëse mërë në këto asë kanal politika për diska djetë, po shpresojmë për ma mirë. Pa marë për asysh kush edhe se shpresojmë për ma mirë.